Mirëmbrëma. Dita e sotme është një ditë në fakt që grumbullon dy probleme për diskutim në një emision. Kemi vizitën e Melonit në Lezhë, e cila ngjalli polemikat e veta që më përpara se të ndodhte jo vetëm në Itali, por edhe në Shqipëri nëpërmjet emisionit të Rai 3-shit Report, por edhe nëpërmjet protestës që tentoi të bënte një deputetë e majtës italiane në dalje të kampit në Lezhë. Gjithashtu kemi edhe protestën e opozitës, një protestë sot që u shoqërua me tensione si brenda sallës së parlamentit, ashtu edhe jashtë saj, ku ishin mbledhur protestues. Për diskutuar për këto tema, unë sot kam kolegun tim Roland Qafogu. Roland, mirëmbrëma, mirëserdhe. Faleminderit për ftesën, Tarik, kënaqësi si për erë. Landi, do doja ta filloja në fillim me opozitën, gjendjen e saj, protesta dhe pasaj të vazhdoni me Melonin, duke qenë se kam fat që përveç se gazetar të kem edhe një historian ku do kisha dëshirë të flisim pak bashkë edhe për të shkuarën e marrëdhënieve tona me Italinë dhe mua më duket në fakt si një rrezik jo sepse këtu kanë qenë për vizitë shumë presidentë dhe kryeministra italian, por kjo Melonit më duket se është një lloj qasje ndryshe e Shqipërisë, edhe për vetë faktin se Meloni paraqet një rrezik në politikën italiane të kaq kohëve. Kështu që po e fillojmë atëherë me opozitën. Kemi një ndezje të betejës parlamentare, më duket sikur po fillon prapë ky sherri me karrige të thyra, me fishek zjar, me miell, dhe ndërkohë e kombinuar me protestat nga jashtë. Ti mendon që opozita mendon se është një strategji e suksesshme kjo puna e sherrëve? Jo vetëm që nuk është e suksesshme tani, por unë e quaj një sforco për të dhe kjo tregon pa fuqishmërinë e kësaj opozite. Pse e them këtë? E them sepse jo vetëm është kthim atje ku para disa muajsh e lam, por leadershipi kësaj opozite ka një problem madhor që lidhet me mungesën e besimit. Dhe si të tillë, sforcot bëjnë që të krijojnë të tilla sherrë në parlament dhe protesta të dhunshme. Ajo vërtet ishte një protestë e dhunshme, por numri pjesëmarrësve aty ishte lënë shumë për dëshiruar. Edhe te bashkia madje. Si mund të rrezohet e Tirana ose po themi për mosha, la, mua më bëri përshtypje mosha. Mosh shumë e madhe protestuesit. Ke shumë të drejtë. Aty janë disa militantë, sepse çdo parti i ka aq militant, dhe asgjë më tepër. Un prisja që të paktën në një kazus që ka opozita, të grumullojë rreth vetes anëtarët e vet. As ata nuk janë aty tani. Ata janë disa super militantë që momentin kulmor ata e patën kur temperaturat u rritën, po themi dhe ata prapë ishin aty, dhe kaq. Po mirë, më u dojgjën gomat, u bë dhe përplasjeve policin, po pasaj, çfarë ndodhi? Çfarë ja, sot jemi tani neve. Është në siklet qeverisja e Tiranës? Jo. Është në siklet majoranca? Jo. Se një protest ka efekte, ka pasoja, po këto protestat e opozitës nuk ka pasoja. Të paktën duhet të shkaktoj diku një shqetësim. Ku shqetësohet? Përveç se sikletit të Lindida Nikolës, që krijohet një situatë aty dhe ajo natyre saj nuk është refraktare, është e qetë, nuk është natyrë, po themi, që a këthej me gjithë më ne dhe flamurnokës, por ajo është një siklet dhe kaqë, maron seansa, madje ajo se maron fare seansët, por në për pjesën tjetër zvëndësën e vetë, dhe ja u zgjidhë. Kush është në siklet, është e Tirana? Landi, unë shikoj një gjashmëri në që ose e mban mënd ti me vitet 2000, ku Berisha dilte me 50 veta, vinte Vërdalë në bulevard. Në fakt, një lloj sikleti e krijonte brënda radhëve të majorancës në Nanos. Sepse mbaj mënd që njerëzit thoshin që
o më bof, do vi prap Berisha. Të shi se që a thosht e Berisha aty është e pun tjetër, ca të vërteta e ca shpifje, po gjithsesi këtyre deputetve ju shkakton të bezdi. Të njëtin siklete kam parë edhe në mandatin e parë të Berishës, ku me deklaratat e time, denoncimet e ti në parlament, ju shkakton të një loj sikleti për fajsus dhe deputetet të majorancës. Shikoj që tani nuk e kanë për 5 fare, nuk ja u bënë syri tërë. Do me thënë, duket sikur Berisha është më tepër një ikonë të cilit vjen e i falen, çdo darkë, por jo një peshë reale në politikë. Tani, unë nuk jam dakord që ajo opoziti që njësoj tani, pse? Ajo është opozit me Duart Xhepa, ajo 2001-shin. Ata 50 veta, 100 veta, herë bëshin e 200, 300 edhe 1000, kishte rase që realisht e vendosin në siklet qeveri Nano, sepse Nano nuk ishte Edira, dhe dim tashme. Por, më shumë ajo brënda radhëve të saj, Partia Demokratike, me ato të meta që ne i dim se nuk kja vlen të kthemi, kishte dhe moral ati. Kishte dhe njërës që premtonin se do bërni diçka nëse do vini një qeveri. Nësa sot tani, kjo opozit ka një problem madhor. Kjo nuk është opozit me Duart Xhepa. Unë nuk e ndaj do një qeveritar që është i pasur me një opozitar, jo të gjithë sigurisht, që është më pak i pasur. Dhe dyta, dakord, ju me të drejtë thoni që është Berisha. Okej, po mi më, ata që janë poshtë Berishës, sepse është Gazmet Bardhi aty, dhe unë mendoj që pritshmëria demokrate me Gazmet Bardhi dhe për Gazmet Bardhi duhet ishe shumë e madhe. Por aji, nëse e vërre e tani, me kujdes, dhe ti je shumë i vëmëndshëm, aji bëndë një të cilje si që bëndë kur ishte me Lulzim Bashën kryetarë. Vetë është aty me ndryshime statutore dhe nuk është votuar, dhe çdo veprim tjetër e bën siç bënte me Bashën. Këtë marr vetëm një rast. Largimi ose mosmarrja pjesë në komisionin e fundit për antikorrupsion është e njëjta sjellje. Në atë kohë kur ti, unë, gazetar tjerë thoshë, "Ore, çfarë bëni më? Po dili jashtë sistemit, ti je i Ramës, ti je i qeverisë, ti je i kësaj." Mbas 3 vjetë të thamë, shko, bëm gabim në atërë, jo më zotri, ti duhet t'ikësh, kur ti pranon atë faj, a i shtërën, ti duhet t'ikësh. Sot, ata thonë, unë jam nga ata tani që jam kundër dhe jam skeptik në e këti komisioni. Sigurisht duhet parë në vazhdim, sepse nëse ka për qëllim të prek spakun, është pa diskutim që është gabim. Por, mos pjesëmarrja opozitës në komision është e njëjtë si ajo që bën atërë me reformën teritoriale. Dhe pasaj thoshin, pse kjo zonë dhe kjo fshat është këtu, po duhet ishte këtu, e tjetë, o zotri, po ti nuk merë pjesë, edhe tani kërkon dhe logarim, falë tani. Sepse ata e shikojnë vetëm si numra. Jo, opozita është në komision, edhe për transparencën e publikut, dhe del edhe thot, po, është bërë kjo veprim, kjo. Ku e dim ne tani se që andodhë në një mbledhje që e bërë vetëm Partia Socialiste, deputetë e PS-së? Ne zim as gjë. Kështu që ka disa probleme kjo parti, dhe përveç problemeve që ka Berisha që i kemi thënë edhe stërthë, unë mendoj tani që aty më problemi janë këta, po themi të moshës 40 vjeç plus minus, që nuk funksionoj si të rinj, po funksionoj si të vjetër, dhe kjo është problemi. Ajo është parti tani si e Lulzim Bashës, pa Lulzim Bashën. Vedëm Lulzim Bashën më ngonë aty tani. Po, me gjitha të ti shikon një loj talje të Ramës që bëri me këtë pranimin e dy komisioneve, sepse shikoj që këto komisione nuk funksionojnë. Në base, majoranca që kur ju njësë kësaj pune, ju njësë për të talur, mirë po shikoj që dhe opozita ka rënë në kurthin e saj. Aqë më tepër që njëri prej kryetarve ky djalis Sajani është një politikan pa eksperiencë dhe pa peshë. Vokshi ka një eksperiencë besnikërie, po nuk ka eksperiencë politike. Dhe më duket se majoranca e ka gjuajtur këtë dhe po tallet me këto komisione.
Mua më vjen mirë që në emisionin tënd e kemi bërë këtë parashikim të dy bashk, pak a shumë këtë kemi thënë dhe kjo po del. Nga kërkesa shkoja deri në 12 komisione, ata ngelën me 2. Dhe çfarë fituan? Jo vetëm është kjo, siç e thatë ju dhe jam shumë dakord me këtë, por kjo opozitë, se ju përmendët edhe zotin Saliani, ai ishte kundër asaj marrëveshje, nëse të kujtohet. Dhe vetëm fakti që i thanë do jesh kryetar, bëri një provokacion. Do të thonë kjo është akoma më rënd. Por jo vetëm kaq, por ato dy komisione do katandisen siç janë katandisur të gjitha komisionet. Dhe sot opozita nuk ka në, po themi, bilancin e saj asnjë fitore të vogël. Do të më thuaj mua ti një fitore të vogël të kësaj opozite. Dhe sepse fitoret e vogla çojnë te fitoret e mëdha. Dakord, komisioni i timor nuk është ekzekutiv dhe nuk bën, por dhe rregulli është që do ta shkatërrosh një çështje ngrin komision. Por opozita ty e tregon forcën te një komision. Tani shikojmë neve që te këto komisione kjo opozita po tregon fuqi të madhe, po fare më fare. Është tamam tallje siç e theti. Unë nuk shikoj asgjë aty. Se me demek që po të vënë në listë Edi Rama ata ta thrasin, Edi Rama u palos, iku. Po nuk është kaq e thjesht kjo punja e ikjes së qeverisë. Po ti ishe kështu e kishin hequr atë. Edhe rasti që bën një kërkesë tjetër për komision sot, do të thotë që Edi Rama u jep atë komision që do Edi Rama, jo atë që do për këtë politikë. Shiko, është edhe faji opozitës, mungesa një strategjie politike, të kërkosh 12 komisione, Rama e kupton fare mirë që këta duan të përdorin këto komisione jo për hetim, po për luftë politike dhe Rama bën atë që Rama bën luftën politike të vetë, sepse ka dhe numrat edhe ju jep vetëm 2 dhe me ato 2 tallet. Ndërkohë kemi një mishmash për para porte. Gazi është kryetar i grupit parlamentar, por i zgjedhur nga Basha. Ka marrë këto tujet me vete, tujet për publikun janë gradat që mbanin pashallarët tur. Ka marrë tujet e Bashës dhe ka shkuar te Berisha. Dhe thotë, unë jam kryetari i grupit parlamentar se kam shumizën. Ndërkohë, do të pranoj Berishën, po Lindita Nikola i thotë, nuk ta pranoj, thotë, se ti e ke përjashtuar një, po dalë mu se përjashtova kur isha nga Basha, i thotë, kjo tashtë jam me Berishën, ne po jem me Berishën, po atë e ke të Bashës, po se unë kam shumizën, jo, unë këtë shumizën ta njoftë të përgjera, po për këtë punë nuk ta njoftë. Dhe në në është bërë një mishmash, të cili natyrisht, kush do se mua më thonë, ore, opozita nuk mund të trajtohet kjo. Jo më pushteti, në qovë se ti nuk je serios, të trajtonë se është lufta e pushtetit. Rama ja ka dalë ta përçaj opozitën, Berisha u përpo që atëherë nuk ja doli, për shumë shkashe. Pra zdo pushtet përpije të përçaj opozitën. Ku e shikon ti këto opozitë, Landë? Tani, të bëjim, më falë që po e bëjë unë pyetjen. Përse Gazmend Bardhi nuk t'jep ty një intervistë? Ka frika të pyetjen ti që thoje do japë dorëheqjen, po u bashkova me Berishën. A, por në qofë se ti nuk përballë është dot me i pyetje më normale, ti në gazetari që ti sjenin ata gazetarit që du të ash atë edhe, do t'i bështë një gjë aty, më fale, kuptove tani, e thash këtë, se të gjitha taljet... Landi, një minut, për hirtë të së vërtetës, mua më kanë kërkuar që të jem në intervista me Berishën, në intervista me Ramën dhe në intervista me Bardhin. Jo, jo, këtu. Jo, këtu se kam ftuar unë se nuk më vete në mëndje taftoj, për faktin e thjesht sepse e di që do gënjejnë dhe madje që të jemi sinqert, kam më kënaqësi të bëj intervistën me ty, sepse nuk kemi ndo një siklet të themi edhe Rama ka gabime, Rama ka korupcion, se sa të marrë një politikan të cilin unë e di që do më thotë. Ata dhe Ramës do më thonë si neve s'ka, ata të Berishës do më thonë ata janë hajdut, jemi ne më të mirët, dhe del drejtori Çmendinës dhe thotë të dy gënjejnë Skënderbeu jam unë. Ti e di Barsaletën e famshme ku gjithë shmëndurit thonin jam Skënderbeu. Jemi në të njëjtën situatë. Që që nuk kam fe interesi me thëmë drejtën. S'kam fe nervi që të pysh Gaz Bardhin se di që a do më thotë. Jo, e kisha në këtë aspekt që Gazmend Bardhi për balë Dritanilës
ka vlerë më shumë se sa gazet bardhi për ballë një gazetari tjetër. Ktu e kish. Në kuptimin që ti nuk do ta lija ata çfarë do të thoshë, do të thoshë ora zotri, po prita se ke thënë këtë, ke bërë këtë etj. Ktu e kam fjalën. Unë besoj që nuk do ketë fe vlerë lanë, sepse do thonë, e kanë thënë dhe para Eni Vasilit, e kanë thënë edhe për para gjithë intervistuzve të tjerë që jo, unë e bërë atë, po faktikisht unë jam kryetari PD-s, a i sësh kryetari PD-s, neve po vazhdojmë, se ne luftën e kemi me Edi Ramën, dëngla mesnate. Por, nejse, kjo pak rëndësi ka, jemi vetëm 11 muaj teorikisht për para zgjedhjeve, hiq kampionatin e Europian, 10 muaj, hiq vidin e ri e më thetë thakë, do më thënë një 4-5 muaj janë punë efektive politike. Si e shikon të djathën ti? E djathën ti thënë që më punë. Êshtë, situata është më keqë se sa kur ne thoshim ishin keqë. Sepse me kalkulimet edhe kohore që ti bërë, do thotë që kjo opozitë jo vetëm që nuk është e përgatitur për zgjedhjet e vitit 2025, po kjo opozitë po zhytet më thellë në atë që quhet mosbesim të njerëzit. Njerëzit nuk janë budallën tani, madje edhe antarët e Partisë Demokratike. Se në rasin po themi dhe teorik, po themi dhe të fryrë, 100.000 antarë njeri ka pas Partisë Demokratike në këto 34 vjetë. Po ja e zënë ka 50.000 antarë. Ku janë këta? Ja 30.000, ku janë? Ja 20.000, ku janë më? Ore, 2.000 të Tiranës, ku janë? 2.000 në Tiranë ka për qitë. Në kuptonë në ndani, po pëse me 50 vetat e parlamenti me 7 gomat të djegura dhe 50 vetat e bashkia me bombat molotov, do rëzohet pështetit. Aty problemi kryesor është, në ratë parë tani, e kemi thënë, po mirë është të themi disa herë, është demokracia, brenda Partisë Demokratike është humbur vota. Kjo e bën një parti të fortë dhe njerëzit ta besojnë. Dhe ata, kur nuk besojnë njëri tjetrin, si të besojnë antarët? Për të mos shkuar pasaj të pjesa gri, e pjesa ngjyrë kështu e ngjyrë ashtu. Partia Demokratike nuk është fara aty ku duhet të ishte që jemi, jo thjesht disa muaj për para zgjedhjeve, po Partia Socialiste në shtator futet në vitin e 12 e qeverisjes, po 12 vjetë do tani drejtor komunale tjetë dikush shmendet. Ate kush është avantazhi i Parti Socialiste? Është kjo opozit. Dhe kjo është problemi Shqipërisët. Kur ti dhe unë e të tjerë, kolegë të tjerë, po edhe njerës që nuk janë të medjas, thonë që është pritore se Shqipëria politike e momentit tani ka një problem dhe kjo është opozita, ata nuk e kuptojnë këshu, jo, zërë adam, si jemi në problem, jemi rrevu, ne duhet vim pushtet, dhe si vim në pushtet, i këti të vim ne, po jo më zëtri, nuk është këshu, nuk funksionon këshu politika, ti ishe këshu, vini më radhe i qumshit aty edhe se cili bëhesh kryeministë, por opozita është frym, është besim, është moral, si ti dhe unë dim shumë që është i që e opozit nuk i trajton, sepse ashtu është i punë, thë, e po këshu nuk vjetë pushtet të tani. Do dhe njëzit janë më thotë, më mirë të rrje dirë ama ty, thotë, ka bërë sa punë, thotë, ka bërë zullume plotë, për ka bërë sa punë, se sa të vike opozit, me qëfar karte, me qëfar karte. Ti i gilena të viprena, kam kam kam. Karta është i gilena të viprena, me sa kuptonë. Ti i rama se do vim ne, po nuk kanë asë një ide se qarë do bim më të vërdu. Otari, po nuk kanë ndodhë kjo të vi njëri pushtet, do dhe të vi në këtë formë, nuk ndodhë. Ne dim shumë arsye që në 2005 si Erit Berisha, se edhe kalkulimet matematikore të votave nuk ose ishin, ne dim gjitha, por ne kuptonim që nga njëra anë kishim një pushtet të rënuar, e tjerë një mos dëshirë edhe të fatos në anë, ose ti në grupi socialistës e tjerë, po nga anë tjetër kishtë edhe i loj fryme, kishtë edhe disa gjëra të reja që pëndodhin, dhe njëzit e kuptonim që aty pritore se pëndryshon, por sot shikon edhe një gjeshë, shikon, në bas 11 muajve, gazmet barë duhet kryeministri i Shqipërisë. Ja, dërdo, ne ata të thebi, pëse i qeshë? Sepse të vjen për qeshë. Ky është problemi. A mund të thotë sot dikush që gazmet barë duhet në muajnë prilë kryeministri i Shqipërisë? Neve nuk e dim blanë se sa vota mund të marri gazmet barë së pari. Gazmet barë si gazmet barë. Nuk mori vota, otari për gazmet barë nuk mori vota në PD-më, u bë në kryetar me ndryshime statutore. Po pra. Unë kam pjotur plot njërës e për dë, a do e votorin apo jo dhe të pak të rata që kam pjotur unë se nuk duha të abuzoj, më thoshin jo, se nuk ishin dakord me mënyrën se qa bëri. Unë nuk të votoja, thoshin.
sepse ai e fetiqe, aty ishte se e vuri Basha, tani aty me ndryshime statutore. Ma dhe dhe, më vjen keqe për zotin Gjekmarve, që unë e vlesoj si një profesor që e kam aty në fakultet, edhe ka disa gjëra që nuk i ka si këta tjerë, por në kryetar i kuvendit, të bërë nga Basha, dhe tani ka lënë në kryetar partijet, bërë nga Berisha, më falë, tani ka një problem këtu tani, nuk është normale kë. E vërtet është, të gjithë këta thoshin që vetëm me Berishën nuk bëhemi më, sepse Berisha është kundra amerikanëve. Tashti, nuk e di sa si e justifikojnë këtë vazhdimin e Berishës kundra amerikanëve, por, ose më saktë amerikanëve kundra Berishës, por janë bashkuar me Berishën. Është akrobacia politike në fakt është spektakolare. Landë, kemi një munges, rrëma, faktikisht, si që the edhe ti, por neve e dim që Berisha, si kur të dali vetëm, i merë 20% të votave, sepse rithemelimi është fryma e Berishës. Edi Rama del gjithmonë në sondazhe më i pëlqyer se Partia Socialista. Ti e the shumë mirë që Nanoja kishte një autoritet të rëndë dhe një munges vullneti për të mbajtur pushtetin. Rama thonë që mbas mandatit të tretë duhet ta lëshoj, mirë po unë nuk shikoj munges vullnetit të Ramës për të kërkuar një mandat të katërt. Ti si e shikon, Ramën? Kjo është çështja më e rëndësishme për mendimin tim tani që diskutohet sot në politikën shqiptare. Sepse është shumë reale. Për mendimin tim tani, madje këtë ja kam thënë dhe një socialisti para disa ditësh që po bënim bisedë të lirë, nëse kam një pyetje që e ngrej gjithmonë, nëse Edi Rama nuk e ka këtë vullnet, këtë zel, për të fituar mandatin e katërt, çfarë ndodh me Partinë Socialiste? Është një diferencë shumë e madhe midis Ramës vetë dhe partisë. Realisht e duhet ta themi. Me leje ta them unë? Po, patjetër. Atëherë, ky fenomen është i lashtë, po iku shoku Enver, si do t'ja bëjmë në erdi Ramizi, po iku shoku Ramizi, si do t'ja bëjmë në erdi Fatosi, po iku shoku Fatosi, do t'ja bëjmë në erdi Rama. Këtë bësh me një parti 80 vjeçare, po shkom 83, dhe me një elektorat të fosilizuar, ku janë brezit 3 ose i 4 që votojnë për të, të cilët unë të gjithë, edhe ata që janë kundra Ramës, thonë këtë, pa mirë më mirë, dori, kur të i, këtë do vi një tjetër. Dhe unë nuk mendoj që do ndodhë fenomeni i shpërbërjes pësës. Jo, nuk e kisha të fenomeni të pushtetit, dhe mu. A, të pushtetit, pushtetit është tjetër punë, kërkoj e ndjesë. Të pushtetit, do e dhe... Në falë se të ndërfeja fjallet. E, në qëfë se Rama, do dhe në thotë, nuk kam në i zelë për të fituar mandatin e katër. Unë nuk shikoj që të tjerë të kenë zelë për të fituar mandatin e katër, këtu e kam fjallet. Nësa partia këte e kisha që në mandatin e dytë ti. E dytë për të tretë. Do me thënë, mandatin e tretë, po ta them këtë me një siguri absolute, 100%, është fituar vetëm për shkak të vullnetit të Ramës. Po pra, dhe mandatin 4? 70% e drejtorve të Partisë Socialiste shkonin dhe faleshin të drejtusit e qarqeve të PD-s, për t'i thënë që shiko, kur t'vini juve, drejtorë shdori unë, po në punë do më mbani besojnë, në një shef sektori. 70%, shkojnë e falë, mandatit 3 është mandatit marë vetëm nga Rama. Do e thënë, imaginot tani mandatit 4, dhe ajo fraza që ka dalë tani, sepse ju hapët një temë dhe artikuluat, kjo është Republika Drejtorëve. Ne mund të analizojmë nga mjezin darkë Ramën dhe antarët e kabinetit ti, po unë, them që më problem qeverisja ka drejtorët se sa ata ministrat. Jo se ata s'kan zulume, nuk po i bëj ata puritanët e qeverisjes. Dhe nëse Rama nuk e dëshiron mandatin e 4, aty pasaj shpërbëhet dëshira për pushtet dhe merë fund. Por unë them që përsëri do kemi të njëtën tablo tani për në zgjedhjet e vitit 2025, dhe Rama do kërkoj të fitoj mandatin e 4. Dhe me situatin që kemi, ka për ta fituar.
a ka moral Partia Socialiste për një mandat 4? Unë e thashë, edhe drejtor komunale të ishe dikush, 12 vjetë, imagino se që mund ndodhë. Dhe problemin kryesor, socialistët në këto momente, edhe nëse ne rendisim 10, 20, 30 probleme, ku kryesor ishë korupcioni, pra mbeten drejtor. Dhe sigurisht aty ka përgjegjësi dhe kryeminist Rama, se ai ka hedhur firmën për një pjesë të tyre. Nuk mund të jenë drejtorët tani pjesa që janë ata pjesa e pushtetit më të madh që ka Partia Socialiste. Shiko, Rama, ishe pyetje deputet. Rama nuk arrin të kuptoj një gjë, më thoshte një shoku im, drejtues i lartë në ministri, që në qovë se ti nuk ke sistemin, edhe nëse zgjedh ministrin e ndershëm, të vjedh drejtori. Edhe në qovë se zgjedh drejtorët e ndershëm, do të vjedh një shefat e sektorve. Pra, ti duhet ngresh një sistem. Rama në ngritjen e këti sistemi ka dështuar. Kjo duhet thënë. Por, duhet thënë edhe tjetra që kam frikë se jemi në situatën që ishte Italia me demokracinë kristiane në vitet 70, ku demokracia kristiane ishte e dërmuar nga pushteti, kishte 30 vjetë në pushtet, dhe në atë kohë nga i famshmi Enrico Berlinguer, Partia Komuniste duke si një rullë që po merte për para që të gjithë, dhe mendoj që do dilte forcë dërmuse kryesore. Në fakt doli forcë kryesore, po jo të arrinë dhe të formonte qeverin vetë. Dhe në atë kohë doli Indro Montanelli, gazetari famshëm, dhe tha, ishte i djathtë, e dim dhe që është Partia Demokristiane, po zini hundën me dorë dhe këtë rastë dhe votojeni, sepse për ndryshe rrezikojmë komunizmin. Në fakt komunizm do kishim një gru shteti nga Amerikanës e s'do lejonin të shkonte majtas Italia. Po kam frikë se jemi në të njëjtën situatë lart. Do të thonë njerëzit do thonë ta zëm hundën me dorë, këta drejtorët janë më qenef s'ka se si bëhet. Po edhe kryetar bashkish ke qenef sa të duash, po qa t'i bëjmë, po zëmë hundër me dorë, se në krahun tjetër, po ju zënë lukët ndrysh, edhe ata halin e lukës kanë, nga vetës, po kanë halë tjetër. Ajo thonja i dritë shpirti Indro Montanelli, se është idhulli im në gazetari tani, por ajo thonja ka për të bërë këshu proverbiale në zgjedhjet e 2025 me këtë që the ti, që zini hundët me dorë dhe votoni Partinë Socialiste. Unë këshu e parashikoj, sepse situata është ti, por Rama, jo vetëm me këtë komision që do të ngrej, pa i ka struktura dhe i ka mënyrën, që dhe duhet bëjnë pastrim radikal në ratë partë të këtyre drejtorëve që jo e kanë gryrë për shtetin socialist, po e kanë quar në një moment të tilë që kanë sjellë paknajsi ekstreme dhe brënda socialistëve. Çdo kush ka në mendjen e vet një listë me drejtorë që i quhen jo të papërshtatshëm, jo vetëm të papërshtatshëm aty ku janë, por që janë lëndë e parë për spakun. Dhe Rama i emëroi dhe vazhdon ti lër aty. Kjo është e papranueshme. Ose dhe ministra si puna e asaj zonjës që burri plagosi me thik drejtorin e saj, do më prap drejtori aty tani, prap drejtori, po aty është më rëndësht situata e ministres, që janë fabula që nuk t'i rek fantazia më të shmëndur, dhe kryeministi duhet marri pa tjetër edhe me hundë të zëna të njerëzve për të votuar, duhet marri pa tjetër një aksion politik brënda majorancës për të larguar nga puna, nga detyra dhe për t'i quajnë spak këta njerëz që e kanë ngryrë pushtetin socialist, po kanë ngryrë më shumë Shqipërinë tonë. Dhe është e papranueshme që këta njerëz të jenë akoma në pushtet. Por Edi Rama thashë ka luksin e opozitës. Ndoshta në një mandat të katërt që Rama duhet të duken bafat që do ta marrë, më shumë se sa të realizoj projektet e tij në fushën e rilindjes urbane etj. Duhet të kishte idenë që t'ju linte njerëzve një administratë eficiente dhe një sistem eficient. Gjithsesi, kjo është një temë që mund të na hajë një natë dhe prapë nuk i vëmë dot kapele. Do doja të pyes një për vizitën e Melonit Landë, si e pe?
Ajo nuk është kryeministja e parë, madje janë disa kryeministra që kanë vizituar Shqipërinë. Po i thosha edhe një kolegu tani që Berlusconi, kur ka ardhur 2 herë, 3 herë në Mosgaboj, i ka më interesante ato bisedat edhe konferencë për shtypë madje, sepse po thoshin që ka ndodhur gjë jashtëzakonshme. E jashtëzakonshme nuk është vizita e një kryeministri italian në Shqipëri, jashtëzakonshme është një bashkëpunim konkret të këtij projekti për kampin e refugjatëve të Afrikës në Shqipëri. Unë jam partizani i asaj që ne na takon ta bëjmë atë kamp, dhe nuk duhet të hedhim parulla, ide dhe tema që na bëjnë neve ndryshe nga çfarë kemi qenë më parë. Asnjë politikan tani i opozitës, qoftë vëre, nuk thotë që nëse do bëhem unë kryeministër, unë do ta heq kampin ose nuk do ta lejoj kampin e tjetër. Asnjë se thotë. Pse nuk e ka guximin nga Zmet Bardhi ta thotë këtë? Pse nuk e ka guximin X politikan tjetër ta thotë këtë gjë? Por sepse nëse do ishte nga Zmet Bardhi kryeministër tani, unë jam i bindur që nuk do ishte ai ti thoshte Meloni siç i tha Rama. Por nëse Meloni do t'i thoshe, zoti Bardhi, unë dua këtë gjë, a i do t'a pranonte që të shkem me ta. Kështu që ky është ndryshimi. Nuk ka asnjë argument tjetër. E gjithë ajo që pam ne dje, sigurisht zoja Meloni e çliroi shumë zotin Rama, kryeministin Rama, nga ato që po ndodhin me media italiane. Por nga ana tjetër, edhe vetë Rama, që se ke vërë, tani i ka dhënë më shumë rëndësi dhe hapësirë se ç'duhet lajmeve nga Italia. Ne i dimë gjithë ato dhe i kemi dëgjuar këtu me qindra herë, por ne nuk i kishim dëgjuar në italisht dhe të përkthyera me titra. Por ne i kemi dëgjuar dhe i dimë ato. Ja, në një gjë se pas kemi dëgjuar, por shumicën e tyre i kemi dëgjuar. Atëherë, çfarë pasojë do kishte kjo? Sepse sigurisht është një aksion i koordinuar i opozitës. Unë i bëra pyetje një politikani tani dje, i thash të opozitës, po mi më dakord, ky është një super skandal i rancë i qeverisë. Rëzojnë i qeverinë. Rëzojnë i qeverinë. Ku që e ka që më rëzojnë. Do dhe ka një kufi zëtim me Gonigra nuk rëzove, me gjerë tjerë nuk rëzove, me këta nuk për rëzonë, rëzëtri. Tani pritani se nuk ta ka fajnë popullit ty. Fajnë e ke vetë. Rama pra bim time që është mjeshtri i komunikimit publik dhe politik, nuk ka qenë në nivelin më të mirë të ti me gazetarin italian, me Giorgio në italian tani, për vendimin tim. Shiko, mua ajo që më bëri përshtypje ishte që në një tre pika, të cilat dihet që janë krijesë opozitës të hedhura në qarkullim të ricikluara, i paraqiti gazetari italian si fakte, por çka tregonte një mangësi në investigim. Po Land ti je një gazetar i vjetër dhe ke jo vetëm praktikuar, por edhe drejtuar gazetari investigative, reportazhin e tjera tjera. Unë mendoj që i vetmi zhanër që nuk mund ta bëj një i huaj është gazetaria investigative. Sidomos në një vënd të vogël si Shqipria, ku ti që të bësh këtë loj gazetarie, jo vetëm duhet njofësh problematikën e fakteve, po duhet njofësh edhe lidhjet fisnore, djali gjagjaj të kujt, djali tezes të cilës, sepse ti mund të shofësh një procedur tenderi e cila nga ana ligjore është perfekte, po rezulton që atë tender e ka marrë djali tezes i tenderusit. Ti mund të shofësh një rrugë të shtruar në mënyrë perfekte, po ti shikon që është marrë në fondin limit nga djali dajës i tenderusit. Dhe këto nuk i bën dot një gazetari huaj. Madje, jo edhe çdo gazetar shqiptar. Duhet, prandaj po them që kjo është një ndër pikat kryesore që e bën të dyshim që ky reportazh të kishte besueshmërinë të paktën në sy tan. Por unë shikoj një problem tjetër. Land, neve Italia na afroi partneritetë me këtë kamp që bëri. Mirë po, kaq të vështire kemi neve që të jemi një vënd pritës azilantës, pra të jemi zotrinj,
gjithmonë na pëlqen kështu që të vemi të kërkojmë neve azil, sepse neve jemi bërë një vend azil pritësh. Unë di në Vlorë restorante që pjatalarësat i kanë Filipine, di shqiptarë që dadot i kanë Filipine, pra neve kemi filluar të marim të huaj, shumë shpejt do marim dhe indian, të cilët sapo të mësojnë gjuhën shqipe do fillojnë të zënë sektor të cilët nuk janë më punë krahu e thjesht. Do fillojnë të jenë inxhinier informaticien, IT-u janë shumë të zot. Imagjino, tekniku i sistemeve të alarmit të firmës që ruan zyrat e mia ishte afganas. Ky shumë shpejt do ecë përpara sa të mësoj mirë shqipen. Kishte ardhur nga Afganistani me këta rrugjatë që erdhën dikur. Prandaj po them që mos është vështirë në psikologjinë tonë, kemi mbetur raja, na duket si çudi që tjetri na trajton si partner, se beja po kshu ka trajtuar dhe Turqinën e Erdoganin edhe i ka thënë faleminderit, Merkel i vet. Tani, Ujgurët dhe Mujahedinët, a i solli Partia Demokratike? Se e kemi harruar këtë. Sali Berisha ishte me Ujgurët, qoftë të kujtoj. Po. Edhe Partia Socialiste bëri atëherë disa, do thonë, kritika, akuza e bla bla bla. Prandaj thash më parë që në qovë se do ishe kryeministri sot Sali Berisha, do t'i merte tani. Do t'i merte më. Cili politikanësh ai do t'i thoshe jo Meloni? Po ju Ujgurti mori Berisha më. Një pjesë të Mujahedin me mori Berisha, pasaj mori Rama. Do dhe nuk... Më falë se... Do dhe më... Ma, mirë që s'ke vënë zilën time, se zilë e ime të unë dy njënë. Dhe, deri sa ne kemi këtë praktikë, pse vim neve të kjo që bëhet nami? Mi qënë se ke vërre asin nuk e ka përmëndur rasin e Ujgurve dhe të Mujahedinve. Qëfar i ndodhi Shqipëris? Asgjënër, për kundër asi, Shtetet Bashkuara të Amerikës me Ujgurët kanë bërë një falenderim të jashtëzakonshëm për Berishën dhe qeverinë shqiptare. Edhe me Mujahedinët, edhe në atë kohë tani, unë kam ndjekur me shumë vëmendje në atë kohë që kishte një frikë o bot çfarë do ndodhi, na erdhën këta Ujgurët, na erdhën Mujahedinët, do plasi kjo, do plasi ajo. Jo, më jo, është kjo që thuaj ti. Ne nuk mund jemi një ishull në kontinent. Ne nuk mund t'jemi, themi, edhe duan t'jemi në BE dhe ne t'jemi këtu në cepin tonë në Ballkan. Jo, edhe ne si Gjermania, Italia do presim që të kemi të refugjat nga Afrika dhe do bëjmë ashtu si që thua ti dhe si që është bërë praktikisht, sepse aji biznesmeni nuk do t'ja di për marveshje që bënë qeveria apo kundështi që bënë opozita. Kështu që mua, unë jam abitur madje që edhe kjo majorancë si nuk e artikulon rasin e Ujgurve, sepse nëjden Ujgurët shumë të prunde në pak, edhe ata në kam, edhe ata në kam, për mu Mujahedinët në kam. Atere, do dhe në aty pëndodhë dhe një kështu tani që qëse dëgjove me vëmendje, aty brënda do ketë edhe një si loj burgu. Ore, për burgu nuk është për se po e krasojnë me Guantanamo. Ore, në qëse do bëjmë vepra penale ata, pa tjetë që do futën burgër. Jo, që ti qëtësojmë përfaqësuesit të opozitës, dua të citoj që edhe në anijet Kroçera, që janë përqef, ka një dhomë burg, kur fillon njëri e bën kastravecin në anije, kapiteni ka të drejt të afusin në dhomë burg. Jo, po këta e thanë Guantanamo, pa apni sudje, ore, që e në duke thënë thash, ore, që është kjo, si mund të afua është të gjë. Kështu që historia, nësa pratët Raj 3, tani në vitin 2002, që ose të kujtohet, jam i bindu që do të kujtohet, revista L'Espresso, Itali, bërë një shkrim, po thuaj se identik si kjo që bëri Raj 3. Dhe Fatostano ka fituar gjyqin dhe ka marrë në mëzgaboj 70.000 euro. Nuk jam i sakt me shifrën, plus minus, ka fituar gjyqin. Dhe avokat ka pasur agasin. Dhe avokat ka pasur agasin, bravo, ja, shkjo ti e dike shumë mirë nga mua. Kështu që mua nuk më habit kjo mënyra dhe stili i këtyre investigimeve nga Italia. Sigurisht ata kanë të drejtë të bëjnë çdo lloj shkrimi, ja, nuk i ndalon njerëj. Por mua në pikëvështrimin tim tani më rezulton që ata vetë ata gazetarët nuk se kanë bërë investigim. Ata kanë pasqyruar çfarë u kanë thënë politikanë dhe gazetarë pranë
Partizani. Shiko, në të paktën kemi dy raste të tilla, është ky rasti i L'Espresso që thatë ju, ka pasur dhe një reportazh të Unitas ku avokati ka qenë po Agasi. Edhe dhe kanë fituar 300.000 euro duke shuar në mbylljen e gazetës historike të Partisë Komuniste Italiane. Komuniste, po. Me të njëjtin shkak se sepse gazetarët vinë me mendje lehtësi, bëjnë reportazhe, dhe unë kam frikë se Agasi ka për t'ju hapur një çështje këtyre dhe ka për t'ju qethur ndonjë shumë të madhe. Jo, e thash që ditën që u bë, do më thënë, ishte një gabim shumë i madhë deontologjik, që a e tjetëri të je përgjigjet e intervistës dhe ti nuk ja thua brënda reportajit, po thotë unë ti ledzova mbrapa. Ti nuk ja je brënda emisionit, ajo është e pa falshme. Kjo nuk është profesionale. Të mersisht jo profesionale. Ndërsa unë po them dhe një gjë tjetër tani. Ata nuk më rezultojnë që kanë bërë një investigim. Nuk janë dakord me ty kur thua që ata janë tuaj, nuk duhet bëjnë të mund ta bëni investigimin që çkemë të, sepse sidomos ku lidhjet e krimit tani janë të dy shteteve, një grup gazetarësh e bën atë. Sepse disa fjala vjen, disa italianë rezultojnë të lidhur me disa shqiptarë dhe kanë drejtë ta bëjnë. Sepse krimi është transnacional tani, nuk është lokal. Por mua më rezulton që nuk kanë bërë investigim tani. Tani investigimi e di çfarë, kërkon kohë, kërkon njerëz, kërkon me ditë, javë dhe muaj të tëra që ti të shkosh atje, unë nuk pash një provë imazhi, provë shkresore, provë ekskluzive të tyre, përveç se ato që ua kanë vënë në dispozicion gazetarët shqiptarë dhe politikanët shqiptarë. Nuk kam, nuk pa, në që se ti pe më thuaj, po unë nuk kam parë, jo. E kam parë me shumë mëndje. Dhe nuk është një investigimi mirëfillë. Tani, gazeta e madhe, po që nuk njëhet shumë këtu, Christian Science Monitor, sektori i investigimit ishin 4 gazetar, legendar, madje shefja e sektori tani, ishte akoma me i plumb në këmbë, në Boston, kur unë kam bërë një specializim atje. Ata e bënin investigimin shumë, ata kishin një oficer policie, kur fillon dhe punën i hapin dosjen ata. Dhe mbas 20 vjetve, kur i duhesh atyre një shkrim, ata e kishin pësuaj se gati. Që i duhesh gazetare së Christian Science Monitor, një gazetar në Shqipëri, për një jetim që do dhe të bënda e fjera vjen. Mënyra dhe teknika se si ata funksiononin, ishte e tim që ata i kishin, do dhe në, kishin arkivin. Qa arkivi kishin këta gazetarët italian? Nëse vire e, sepse këto janë edhe nga përvoja ime, çdo akuzë tyre, vinde i moment dhe pritej, do dhe nuk ishte rrjedhë shmëri investigimi. Do dhe një fakt këtu, një fakt këtu, një fakt këtu, një fakt këtu. Mua më rezulton dhe që asin nga faktet nuk fillon dhe të kishte rrjedhë shmëri dhe të vazhdon dhe dhe në fund. Të kishte thellësi hetimit. Kjo është ajo që kuptoj unë. Ata nuk kanë bërë një investigim që ta kenë ngullur atë lopatën thellë, por kanë marrë të dhëna që ata i vunë emrin investigim. Kjo është ajo që unë kuptoj. Tani, ne një pjesë të tyre i dimë, është tjetër çështje. Shiko, neve kemi të paktën edhe nga këto dokuserjet e fundit, e dimë që për investigimet e mëdha, sidomos gazetat amerikane, i cilë, sektorin e investigimit e cilësojnë si ndër sektorët më me kosto, sepse të merë një grup gazetarësh për një çështje që do dali vetëm një artikull dhe ty mund të ta hajë ndoshta edhe një vit edhe dy vjet punë. Do më thënë, ti paguan një grup gazetarësh për dy vjet punë. Dhe këta të reportit, emisionit të reporter, ai treshit, faktikisht, kanë bërë emisione, pra e din që janë emisionet investigative, këta kanë bërë emisione që i kanë vajtur edhe ku i marin puplat e patave, firmat që bëjnë këto pjuminot. Deri aty kanë shkuar dhe kanë parë që patat ishin të trajtuara në mënyrë jo humane. Po pra, për këta, qa i mazhi kishin këta? Këta herë? Pra, ndërsa këtu i hynë, që ko, duhet të marim të mirë qënë që nuk nga trajtojnë si njerës të një niveli me ta, nga trajtojnë si këshu. Ajde për, vare, shqiptarë këta. Se unë nuk di t'i vë emër tjetër. Jo, se që e morën letë tani, a nëse do sugjesionohet. Ose nëzitimi për t'a përdoru për luft politike, se andej lufta po vazhdo në Italië. Pra, se është e lidhur dhe me... E, nëzitimi për t'a përdoru për luft politike, ja u ka hedhur
komplet poshtë profesionalizmin. Landi, marrëdhëniet me Italinë, me këtë vizitë Melonit, i shikon qikë më ndryshe? E shikon që Ramën dhe Shqiprin këta e shikojnë si partner? Jo, kjo është një arritje për Shqiprin. Sigurisht që Rama e shfrytëzon shumë këta, se ai nuk është, ai është politikan profesionist tani, dhe ai e shfrytëzon këta. Po cili do ishte ai që nuk do ta shfrytëzonte tani? Dhe ky është një gur kilometrik shumë i rëndësishëm në marrëdhëniet e Shqipërisë me Italinë. Aqsa unë do dhe kam bërë gjelos dhe shtetet e tjera, por i shkon Shqipërisë dhe Italisë që këto marrëdhënie që deri tani ishin shumë të mira, ishin të mira, por ishin kështu, do dhe në vaj, në kuptimi që nuk se ndodhte në një gjë e jashtëzakonshme, tashmë ndodhi. Madje, që të jemi sinqert, italianët na thoshin, shiko, ne ju duam shumë, po mos na fusni në përsherre, mos na fusni, mos na gatmoni, mos na përfshini neve. Ndërsa unë e pashu shumë, në momentin që ishte çështja Beleri në verë, Meloni erdhi, bëri pushimet, shkoi edhe në Himar, si për t'ju treguar grekëve që zotri, një çik avash se këtu jemi neve. Po, sigurisht që kjo është një shpjegim, ka një, sepse ka gjua politike dhe diplomatike e ka dhe këtë. Por unë do thosha që Rama ka ditur ta shfrytëzoj këtë rast në aspektin ndërkombëtar dhe diplomatik, dhe është habitshme tani se si e ka këtë intuitë edhe për ata që e shohin Ramën që nuk merr vesh nga politika diplomatike, nga diplomacia dhe nga marrëdhëniet ndërkombëtare. Por a i ka ditu të shfrytëzoj këtë më së miri. Të vi kryeministja Italisë dhe të thotë në konferencën e saj që ata nuk e bën për Ramën, e bën për mua, është një suport shumë i madh, është i jashtëzakonshëm. Ti je diplomat vetë, cili e ka bërë, asnjë se ka bërë, asnjë kryeministri i huaj nuk e ka bërë që të thotë jo, s'keni punë me këtë, e kanë me mua, etj. Rama ka ditur ta, por besoj që një politikan tani, kushdo të ishte, do të duhet të shfrytëzon dhe kaq bukur si Edi Rama. Pyetja tjetër është nëse fjala vjen kur t'iki Meloni, çfarë mund të ndodhë? Unë nuk besoj që do ndodhë ndonjë gjë, asnjë politikan shqiptar që do bëhet kryeministri i Shqipërisë nuk do prish marrëdhëniet as me kryeministin nëse quhet Giorgia Meloni, pa as me asnjë kryeminist tjetër italian. Janë marrëdhëniet konsoliduara që kanë një traditë të vetme pika në histori tani janë ajo 1920-s dhe 1939-s, që italianët nuk ndjenë edhe aq komod kur shkruhet kjo dhe kur përmendet kjo në histori, ndërsa gjithçka tjetër është për ta falendëruar atë popull dhe atë shtet atë kom, që çfarë kanë bërë nga viti 1990 edhe këtej. Sigurisht që ka dhe raste si ajo e Sibilës, kur isha në Milano në takimin e Ramës, isha atje, u emocionova nga ato situata tani me anijet, me sidomos ajo në theshtatës, me anije nushtarake që goditi Sibilën atë dhe vdiqen, atje duhet jetë numër shumë i madh se sa është dhënë 70 të vdekur, duhet jetë mbi 100. Dhe ka dhe raset tila dhe nuk e përjashtoj këto. Por e përgjishmja është gjithmonë një gjë pozitive. Me gjitha dhe italianët, mos harojmë që e kanë pranuar fajin dhe ju kanë dhënë dhe dënë shërbime, 5 miliard lireta. Jo, dakord, kjo është punë e drejtësisë, por dëmë shërbimi i zënë nga shteti italianë, i zënë në shënjë falje, ka thënë, gjukata leta cilësoj, si të dojë, kemi faj, s'kemi faj, keni dënë shërbim, s'keni dënë shërbim, ata i kanë, shteti italian i ka dhënë në shenjë falje 5 miliard lireta. Pra, kjo është diferenca midis Italisë edhe shteteve të tjera. Se këtë nuk e dhja në këtë, po jo e kisha te akti i anijes ushtarake italiane, që e goditi, sepse ishte, a i nuk ishte një aksident, diçka aksidental, a i e goditi me qëllim. Lam, për aq sa e njoh këtë çështje, mund të them që Italia në atë kohë ka qenë e dyzuar, si që kanë tashti për shembull rastin e Vanaçit, i cili është një shef shtabi i forcave toksore në Mosgaboj, dhe ka dalë kundër politikës zyrtare për rekrutimin e homoseksualve,
do me thënë Italia si një shteti malë ka shumë shërbimet të devijuara. Dhe a i ka qenë një moment ku Lega Nord dhe nuk ishte Umberto Bossi, po e ka thënë Irene Piveti që mbytini në det, ka thënë. Dhe Irene Piveti në atë kohë ishte kryetare e parlamentit. Dhe mendoj që në ato momente dikujt nga forcat e armatosura italiane i ka marrë koka erë dhe ka dhënë urdhër Sibilës për ta goditur. Ku komandanti Sibilës pa diskutim është një racist. Do janë bashkuar gjithë momentet e këqia në këtë rast fatkeqësie. Pra ja, një komandant racist, një shef drejtusi i ka marrë koka erë dhe i zbaton ala letera kur i thon fjalët e një kryetare të parlamentit e cila sot ndiqet në mos gaboj për evazion fiskal në një aktivitet të vetin që ka bërë. Nga njëherë politika është banale në vetë vete, Landi, Jo, më kujtohet tani që Pierluigi Vigna, prokurori kombëtar i antimafias italiane dhe prokuror të tjerë, sepse ajo ishte një çështje u bë çështje shumë e madhe, kishte një impenjim të jashtëzakonshëm në atë kohë dhe këtu e kisha që do të thënë drejtësia ishte shumë e impenjuar për ta zgjidhur atë çështje dhe ka ardhur vetëm Tiranë të atakuar prokurorin përgjithshëm Arben Akipi për këtë çështje, vetëm për këtë çështje. Prandaj thash drejtësia dhe ata kishin një impenjim dhe në Shqipëri për të marrë edhe këtu materiale. Do të morën në dëshmitë e njerëzve që unisën që këtej, të çfarë kishte mbetur, se ata të shkretët vëtishtë të gjithë atje në fund, po çfarë kishte shpëtuar, se disa e shpëtuan kapiteneria, diçka e tillë, por më kujtohet që kishte një impenjim dhe ishin absolutisht kundër me atë situatë ose me ato segmente që thoshin hidhin në ndetë shqiptarë. Dhe pse, edhe këta e kanë thënë që të shkemë të dhe ti shumë mirë bërë që e solën kujtes. Do me thënë, Italia, mos harojmë që është një shteti madhë dhe vënde ka edhe shërbimet e vetat të devijuar, të gjitha këto bëjnë në shërbimet sekrete, në ushtri, në... Këto le themi që nuk është se ka në një vëzhgim të plot nga ana e kontrolit publik për vetë karakterin e tyre të sekret, qoftë shërbimet sekrete edhe qoftë ato ushtarake. Por mendoj që vizita e Melonit ka qenë një zhvillim në drejtim, qoftë për atë që thej që ajo i mori përsipër plumbat vetë, si thon një fjale të këtij konfliktit, por edhe një qasje më agresive në kuptimin pozitiv të fjales ndaj Shqipërisë. Landi, me qënë se ke qënë në udhëtimin e ti në Milano, mendon që Rama mund ndryshoj mëndje dhe t'i api vota të drejt votet diasporës? Për mendimin tim duhet të bëj pa tjetër, por vazhdojnë këto dyshime tani edhe pyte e jo dhe ka dyshim brënda. Duhet të bëj tani Shqipëria po i ngjan orës me rërë. Dhe i vetëmi shpëtim për Shqipërinë është diaspora. Unë prapi këthemi historisë, sepse është edhe në natyrën time, në vitet 20, Urfanoli u bë kryeministri edhe 6.000 shqiptarë në Amerika. Ne nga ka shpëtuar shtetin shqiptar, nga ka shpëtuar shqiptarët e diasporës. Dhe jo vetëm në këtë situatë që ne duhet të pranojmë që njerëzit po ikin, e vargje, ik, që bëngele këtu? Dhe ajo diasporë mund të ndryshoj Shqipërinë tani. Ishte ja zakonshme ja pjesëmarrja e tij, jo pse jo për Partinë Socialiste, jo, ata nuk erdhën fare për Partinë Socialiste. Ti besoje një dalin Vlorën, stërvipin e Ismail Qemalit. Dhe çfarë lidhje ka dalin Vlorën me Partinë Socialiste? Fare më. Ishte aty me inflamurt kuq e hedhur në krah. Ai erdhi aty sepse u ndje i rëndësishëm, kishte ardhur kryeministri i Shqipërisë. Nuk kishte ardhur për Tiranën, ai kishte ardhur për kryeministrin e Shqipërisë. Diaspora është zjarë, është thelbë, dhe ne kemi atë që quhet pjesa më rëndësishme e kombit shqiptar, Arbëreshën. Ne atje kemi gjakun ton të paprishur tani, se Derada kështu thoshte, janë gjakprishur ata që kanë bërë ato gjërat e tjera. Gjakun e paprishur e kemi atje, të Arbëreshën, atje. Kështu që unë për vendimin tim do ishte një arritje e jashtëzakonshme dhe kryeministri Rama ka detyrim
që ta realizoj këtë që diasporat votoj. Pasaj to teknikalitetet, jo për në ambasada, si do votojnë elektronike, sigurisht ato janë teknikalitete që nuk në fakt, jashtë. Në fakt, më ngacmove me një ide, do të më pëlqente që një deputet në parlamenti shqiptar të ishte dhe përfaqësuesi i arbrezhve. Ishin 6 në Federata Vatra votonin në vitet 20. 6 deputet, po. Po ishte fanori do foshti, ishte... ishin kobra. Mirë, mirë. Shqipa, mendoj që pa... Parlamenti Shqiptar 20-24 ka qenë ndërmë të mirët. Por, jo, 6 deputet, se sa ishe Shqipëria, do të majnë pasu zhëtë. Por, në mos gaboj, 2 deputet ishin të Kosovës. 2 deputet ishin të Kosovës, po ti kishe Avdiru Semi ishe deputet në Kosovë. Po jo, ata ishin nominal të Kosovës. Ndërsa unë them, një deputet të lije të arbrezhve. Po, unë, jo, jo vetëm kaq, kjo e arbërëshve dhe do sillte një parlament shumë të bukur. Mua më kujtua një ditë që nëse kujtohet dy arbërësh, dy vëllezër në festivalin në Thënjë, në Thënjë 2 kënduar një këngë. Vazhdojnë këndojnë ata, vazhdojnë këndojnë ata. Ku janë? Ku si nuk kanë një këngë? Vazhdojnë këndojnë në Kalabri. Dhe bëjnë këngë shumë të bukura, se unë i ndjek her pas here. Në festivalin kombëtar të RTS-s, si nuk ka një këngë nga arbëreshët. Ajo këngë e tyre me ato dy kitarat dhe ajo arbërishtja e tyre her finestra, her do të fjalë të tjera në shqipe për zjet, ishte fantastike. E di sa më bën përshtypje lënd kur vajta që kërkoja shtëpi në Milano për vete. Vetë fjalë vitin 2020, më fal në vitin 2004. A i shoqërisë imobiliare i ishte arbresh. Edhe më tha, unë jam arbresh, jam patriot, jemi patriot, tha. I thash, po flet, jo, tha, nuk e flasa, sepse kam lindur në Milano, por unë jam arbresh, tha. Nuk, do me thënë, në ndryshim nga arvanitasit, të cilët nuk e pranojnë që janë shqiptar, këtë duhet ta themi, as ortodoksët e Maqedonisë nuk e pranojnë që janë shqiptar, arbreshët e Italisë, e mirë, po nuk është fajon, sepse po tjetë këshu arbreshët e Italisë, kanë pasur 100 arshu e më tepër për tu asimiluar. Sepse Italia ju dha deri kryeministër, Francesco Crispi, ishte arbresh. Italia, do me dhënë, ju dha gjithë ato benefita. Dhe ka lënë vepra tia zakonshme, përveç se kryeministër ka lënë vepra konkrete. Por ata nuk e mohojnë, me gjithë se ai nuk e fliste gjunë, dhe po të them një shëmbull konkret, të provuar nga unë, a i nuk e fliste Shqipen. E dhe tha, fatkeqësisht, mëma ime nuk ma mësoj, tha. A i dinte disa fjalë. Por unë tha, jam arbresh, tha, jam shqiptar si ti, tha. Pra, është një qasje tjetër e arbreshve t'Italisë, mos harojmë gjusmë në rilindjes tonë, me Jeronin Derata, sepse Rembe, tjera tjera, e bëna ta pra. Pra, ishte një vatër e shqiptarizmës. Mendoj që ata e kanë këtë të drejtë, plus që janë një kolorit e jashtëzakonshëm. Unë kam qënë 3 herë në ato zona, kur kam qënë konsul për të pregatitur vizitat e kryeministrave dhe të presidentve, kam qënë 2 herë për Nanon dhe 1 herë për Mojsiun në vizita, kam pregatitur, kam vajtur aty, dhe janë 2 gjëra, ata janë krenar që janë arbresh dhe shteti italian i pranon me kra hapur ashtu si janë. Kjo është diferenca e madhe. Italia nuk është Greqia. Italia nuk është asë Greqia, Italia nuk është asë Maqedonia, Italia nuk është asë Malizi, dhe aty ke karabinjer arbresh, zhurtar arbresh, që atëm, nese, prandaj po them që ti mashtime në mëndje, do t'i shte gje e bukur që një deputet të përfaqëson të shqiptarët arbresh. Gjaku i prishur, thoshte Jeronim Derata, gjaku i prishur i shqiptarit. E vërtetësh, e vërtetësh. Nësa ata, atë mbajti gjakun e pastër të Shqiparit. E vërtetësh. Lant, të falenderoj që ishë sot me mua. Falenderoj dhe gjithmonë knajsi dhe biseda me të vërtet merë gogja, unë flasë me gogja knajsi dhe interes tani. Të falenderoj, Lant. Falenderoj. Falenderoj dhe juve që në ndoqët natën e mirë.